Kalojmë pak te zgjohu në MCN ku flasim për legalizimin e prostitucionit. Edhe Kujtim Gjuzi ka një problem me një fjalë, domethënë. Nuk e përtyp dot. Ka stigmë që të jetë një bordello afër lagjes. Po lutem mos e përdor në studio. Ju kërkoj leje dhe në studio. Do mirë ti mos e përdor. O Kujtim. Se ka qejf si duket fjalë bordello. Po thoj shtëpi publike. Po. Ose zogu zi. Apo si. Mos e përdor Okej, këtë term. rëshkiti, o Kujtim, u lutem. Si rëshkiti, dy herë bën me qëllim. Kujtim, Kujtim, ta dëgjojmë pak të lutem se ti ke shumë respekt për Po i rrin kom domethënë. Ai është tiran si vjetër, e do zogu zi ai, se do bordello. Bordello ngjas si keq. Ne nuk duam ka bordello. Jo, i rëshkiti, u Po prapë tha apo jo? Se dëgjoj këtë Se radhë. dëgjoj. Edhe tani se dëgjoj. Ul. Pas bëtë urdhën, kur është kampione, se njeh Të atë lutem term. Kujtim se nuk po e di ta dëgjoj. Po patjetër që do t'i bëj zhurmë, se s'mund të dëgjojnë Po, pra. fjalë për institucionet edhe fjalë jashtë kontekstit. Ata a janë ato gra aty në bordello? O, e tha, e tha. Sigur e pickoi grenza ngjajti. Ai mirë. O Kujtim nga krau tjetër Ama Kujtim. se kanë respekti për femrat apo. Po, fiks. Mund të punojë një prostitut në bordello. Unë dëgjova dje që më tha ke Myslym Shyri kanë ardhur lituaneze. Pse mi shpirt ta marri lekun lituanezja kur është shqiptarja Po, këtu? Se të shkoj shqiptarja futu ka Qa ka, qa ka ndryshe ato? Po po na vin po na marrin lekët e Shqipërisë. Vje lituanezja bën si, ëh. Bë masazhe. Po. Okej, lituanezet në vend vet, shqiptarja të mori lek të veta. E ti qarkulloj këtu brenda. Nuk ka punë tutorësh, e ka zanat. Ka marrë certifikat ajo për atë punë, ka bërë shkollë. Po, po, ka doktora, doktoratur. Po, pra. Ka marrë titullin profesor. Këtë lloj mënyre të lutem. Profesoresh. Jo, mi është ajo që mendoj unë. Meriton më shumë dinjitet gruaja shqiptare, të lutem. Po sa s'po flet për gjitha gratë, më. Diferencë. Olinda, je shumë gabim, Linda, më vika shumë keq që thua Jo, nuk jam dinjitet. gabim Moj ti fare, zonjë. nëse ti Ajo e nuk ka do punë më shpirt, edhe po se bëri këtu do ta bëj diku tjetër në një shtet tjetër. Ç'është kjo dinjitet? Ku ka Po, tamam. dinjitet? Se qarkulloj leku menda në Shqipëri valla. Të rritet ekonomia. I bën një të mirë vendit të vet. Po po po. Nejse, mo. Nejse. Mira Ajo kanë tjetër, janë. ajo tjetër ka marrë masterin për misionari për shembull. Si e ka? Po,